Ndërkohë në anën tjetër, kemi po dhe çështjen e inceneratorëve, unë vetë kam qenë në vend në fshatin Veri, pra në komunën e Mbrostarit, ku jo vetëm është hedhur aktualisht, jo më vetëm tani janë hedhur rreth 8 milion euro, ku këto mund të ishin të domosdoshme, nuk ishin absolutisht të domosdoshme. Pse? Sepse do të ishin të domosdoshme për të paguar pagat e naftotarëve, sa ai që është buxheti I pagave të naftotarëve të rafinerisë së naftës. Kur ndërkohë, inceneratori I Elbasanit jo vetëm që nuk punon me kapacitetin e plot, por nuk bën dot as 100 ditë në 3 vite që ka, pra të themi që në momentin që ishte inauguruar deri më sot. Për të mos vazhduar më pas me pagesën prej vlerën e 23 milion eurove që janë për inceneratorin e Tiranës, apo mos të vazhduar më për aferën korruptive që sot të gjithë ndërtuesit në Tiranë për të hapur gropat e ndërtimit, edhe pse paguajnë taksën 8% në bashkinë e Tiranës, edhe pse paguajnë taksën tjetër 3% për strehat, për të pastrehët në Tiranë ose në shërbim të bashkisë Tiranës, kanë edhe një shumë prej disa mira eurosh për dheun që hiqet nga gropa për t'ia dhënë një kompanie private dhe më pas kur ky dhe do t'ju duhet përsëri për të rimarrë dhe për të rimbushur gropat, ata duhet ta riblejnë përsëri.